Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Tiranës, Halim Kosova, është takuar me banorët e zonës së Sharrës, ku dëgjoi shqetësimet e tyre e u angazhua për të shërbyer e për të gjetur zgjidhje problemeve që ata kanë. Në fakt, problemi kryesor që kanë banorët e kësaj zone është mungesa e ujit të pijshëm. Kandidati demokrat në takimin e tij u tregua shumë i hapur, konkret dhe realist me banorët, duke diskutuar hallet e tyre të përditshme, por njëkohësisht duke u angazhuar se drejtimi i Bashkisë së Tiranës është qëllimi i tij vetëm. A mund ta filloj me një pyetje? Sa vetë kanë ardhe ju ka premtu ujë delësi? Para fushate. Gjithë, ha? Don, që nga 90, 91, 92 si delësi, ha? Gjithë, gajë për ujë. Njëm i balit, tërë bitën presë për ujë, o zotë da hujë. Ore, unë po vija këtu së mahatë e mena mërë që të kishit duhe. Ti ta mërsh bashkin, ta gëzoj që isha Allah e këthek të vesë. Ujë, bashkin për vedonë, du për shërbi biletë, ta mëmë pun bashkin. Se ta gratë që në tje, i kishin e 50 bidonë në ditë dhe të në hikin pa ujë në shti. Unë nuk po prej zjedet për këtë mërë. Sa të vazhdoj bisedë, ma mje pësa informacione, me që në telefon të si është puna ujë. Ore, do të të bëjmë gjëtërish për qafe nga mëgjesin darkë me vlajë, një të zjesh. Biles dhe kunatat që fusin zizat dhe ato të rinë e do pinë kafe gjëtë ditëm. Aty zjenë gjithë, gradë aty zjenë të sesnja. Zjenë të në qalje me këtë gjithë. Jetë të borë shumë i një qafe dhe bashkine merë me ndere, me nadikë. Do të asherojme, për më e mënë. Unë nuk është se kam të drejtë të urdhëroj njeri, po në fund fundit kam dhe një drejt morale se kam dalë për i punë që kur shofi halë, po t'ke mundësi me zgjidhë, pëse nuk e zgjidhë. Aman, mos ma thuj këtë se nuk e krasoj me votë, nuk ta du, po thamë. Ujnë, po nuk ta bëj për këtë punë, më ditës. Edhe një poç drite, me edhe 5.000 lek, me mojnë elektricis, po ka frytë me vipa dy se i thotë, hajdut, e thotë në bërë. Ne kur vim në odër rëzona, jenë qa ka i gjujtë në sakatu, kur ne, po të vjetër, qa bëjnë? Që këtu nuk ekziston kazani pjera dhe nuk njivet për 100 vitesh. Për është akoma sistemi zjarit. Pa. Lejmë mos përmëndim ujnë se ujë është bërë gjë si e pa rikshme. Rruga është në mënyrë, e si që shikon dhe vetë, katastrofë. Edhe duhet që të bëjmë një pytje. Do na presësh mbasi tjesh kryetari bashkisë kur dhim qajmë halet për këtë lagje. Qofë se unë them që ju 1 milion banorët e Tiranës do t'a keni derë në hapë, kjo është i rrenjë që mos e hani. Administratorët që do t'jenë në ndërëtimin tim, nuk i bëjnë shërbim në duhur, a është më tepër po t'jenë të korruptum dhe t'i venë kushte për t'i marru punë, të jeni të sigurt që do t'a marrë vesh më shpesë se ju që do t'a keni më kurisë. Qofë se ti e frymën, mos rënjës dakord me abuzimin, ndryshon gjërat kaq të u. Po me lejet e ndërtimit, do kemi në e shanse, do thyen këto sekserat, do kur do vje jo ditë që ne do ta marim lejen me post. Ore, kur do vje? Po, për këtë se unë i kam qef gjërat me afat. Afat e shumë i qartë, është data 21 qeshorë. 21 qeshorë.